Presidenti i Serbisë e quan arritje të rëndësishme faktin që Kosova nuk është antarësuar në Organizatën e Kombeve të Bashkuara. Këtë deklaratë Aleksandar Vučić e bëri gjatë një interviste për mediat në Beograd, pas një dite të tensionuar kur protestuesit rrethuan presidencën teksa i drejtohej kombit. Falmeje dhe tre njerëzve të tjerë, sot nuk e kemi Kosovën në Kombet e Bashkuara. Presidenti i Serbisë u ndal edhe tek taksa e vendosur nga Prishtina ndaj mallrave serbe. Aleksandar Vučić tha se liderët e Kosovës po tregohen të papërgjegjshëm duke mos respektuar marrëveshjen e Brukselit. Unë jam i shqetësuar për Kosovën. Shqiptarët sillen në mënyrë të papërgjegjshme. Përkundër histerisë në Prishtinë, ne kemi qenë të suksesshëm deri më tani dhe kështu do të vazhdojmë. Ata nuk respektuan marrëveshjen e Brukselit, vendosën tarifa. Nuk do të ketë lëshime, tarifa duhet të hiqen. Do të bëjmë gjithçka për të parandaluar konfliktin, andaj është e rëndësishme të ruhet paqja me çdo kusht. Duke folur për protestat e dhunshme, Aleksandar Vučić u shpreh se u ka kërkuar serbëve të Kosovës të mos vinë për të dhënë mbështetje në Beograd. Kreu i shtetit paralajmëroi se nëse do të ketë dhunë në tubimet e ardhshme, protestuesit nuk do të mbeten pa u ndëshkuar.